Rruga për të bëri sukses shumë është e gjatë. Për këtë ne kemi për qëllim t'ua bëjmë më të lehtë dhe më të bukur. Sot vendosëm të takonin disa nga ish nxënësit tan, tashmë profesionist në atë që bëjnë. Ata i gjejmë tek Salt, një nga restorantet më in të Tiranës, i ndodhur në zemër të bllokut me një shërbim fantastik. Takojmë të parin Enin, që është shembulli perfekt i cili tregon se me punë dhe dashurinë për kuzhinën mund t'i arrish majat shumë shpejt. Shkollën tuaj e gjeta vetë në internetit, dhe të bëra kërkimet, edhe pashë ishte shkollë, një dhe shkollat më të mirë, edhe vendosa që arsimin tim të shfrytëzoj. Po, ja, vdi të këtë gjatë, sepse më mësoj, do më thëmë, është bazat e parat të kuzhinës, si të përdoret produktit lënda parë, edhe komplet pjesa e menaxhimit të punës, kush duhet bëhet e para, kush e fundit. Gjë që më ka vjetur goxha në punën edhe deri ku kam arritur në sot. Po bën gati 2 vjet që punoj si kuzhinier. Çfarë restoranti? Te restoranti Salt në Tiranë. Si pozicionon jam zonë shef i kuzhinës, mbas shefes. Edhe jam afërsisht e kudo që ka në kuzhinë, nuk është se kam një sektor bazë, por që jam në lëvizje kudo. Gjithmonë në fillimi është vështirë, kam nisur nga lavamani, mund të themi. Te sallatat, ka qenë sektori im i parë, domethënë që ka qenë janë pasta. Mbas pastave kalova te krudot, nga krudot tek mishi edhe sushi. Ja kam sugjeruar shumë personave, edhe vazhdoj të sugjeroj se është një shkollë që të mëson goxha, domethënë edhe të ndihmon gjatë punës. Ka sepse të jep më shumë praktik se sa edhe teori të jep, por që praktika është kryesoja. Por më nga bazat që kisha marrë nga Royal, tani pata më të lehtë. Këtu gjejmë edhe Megin, një vajzë këmbgulse dhe shumë kërkuese nga vetja, që shumë shpejt ka për të kapur majat në kuzhinë. Kam patur pasion që e vogël kuzhinën. Shkollën e parë shërasisht në Facebook, në faqen tuaj online. Aty pasaj folëm me profesor Krenarin, që më foli më gjatë për pjesën e profesionit. E kam patur dëshirë që e vogël që të vazhdoj këtë profesion. Dhe u regjistrova. Mua më ka vëndësuar shumë, madje më ka ndihmuar dhe më ka dhënë lehtësi gjatë kohës që unë kam punuar. Aktualisht jam tek sektori sallatave, por që me vazhdim mësimin e kohës do mundohem që të kaloj në çdo sektor, çdo pjesë të mundshme të kuzhinës. Jam shumë e kënaqur, jam shumë e lumtur, bëj me pasion, kam dëshirë shumë. Kjo është e gjitha. Ua kam sugjeruar dhe ua sugjeroj të gjithëve moshatarëve të mi, është një profesion shumë i bukur, është i vështirë, por që do ja vlej në fund të fundit. Ndërsa Endri mbahet si më fjalpaku, por më i shkathët i dhe shumë i sigurt në atë që bën. Shkollën Royale kam parë në internet dhe më duk një arsyeshme, një shkollë arsyeshme, shumë shkollë serioze, dhe vazhdoja çka dëshirë të vazhdoja studime në Royale. Pasi fillova më duk shumë mirë, unë ndjeva komod në vetën time, plus se kam pasë dëshirë që të bëjmë kuzhinjer, dhe këshu Royal më avit derën për të vazhduar kuzhinën. Po, ja vleti shumë, për arsye se të mësojnë shumicën e bazave, mos tem të gjitha bazat në kuzhinë. Me bazat që marrë në Royal, fillova dhe punë tu në Tiranë. Dhe jam shumë i lumtur që kam mbaruar shkollën në Royal. Endri tjetër është serioz në punë dhe shumë kërkues nga vetja. Shkollën Royal më sugjeroi një shok, më tha që është një shkollë shumë e mirë dhe shumë serioze, përse i përket praktikës dhe teorisë. Bazat e para i morë në Royal, që ajo e cila më hapi horizonti përse i përket kuzhinës, përse i pjesët tjetër e kam mësuar këtu në punë. Vazhdoj të kem pasion se sa më shumë gjëra mësoj, më pëlqen të mësoj akoma gjëra të reja. Shkollën Royal e kam sugjeruar të tjerëve, vazhdoj t'ja sugjeroj, është një shkollë shumë serioze, përse i përket
punës që bën, qofse do të marrësh zanat e mirë, të jemi zanatësh shkolla reale. Si këta të rinj ka dhe shumë të tjerë që pas përfundimit të shkollës janë punësuar më njëherë dhe kanë njohur vetëm rritje në profesionin e tyre. Ne kemi për të qenë gjithmonë një mbështetje madhe për ta dhe do duart rrokasim çdo sukses të tyre. Nuk ka pikë dyshimi që Instituti i Artit Kulinar Royal është porta e suksesit për të gjithë ata që dashurojnë artin e bukur të kulinarisë.